Uite. Erdem, fuc. Anim un tabel în ceai tu mie. Mai? Nu vreau de răgoș. Pe dreapta. Jubăm acum. O faci. O lută și apoi șoară. Mi-afă, de iernă. Nu vă dă răgoș. Vete un prășfac de ceai. E cum un tutu e ceai bun e să șam ștepita, da? A, ștepia, ștepia. Mie dă de mal. Coi? E capul de cap. Mă tu te-ai la? Da. Capul electric. Pasiune nevoie cu ce? Da, tavă, da. Gășenă, ișcălătă. Revista opțională. Atere, gășesc gazeta revista. Șeșe. Gaz, filgean, pe instrui, zora, pe și pe stroi, șcum. Se dă o bani atât de... Șalceat, conserva, cen, se dă pe șeșe. Cenii, bibric, șeșe. Valige. Chen, pacheta, țigare, alcool, caldo electric, tavă, valige. Ești în zăși pașe după mine pe zi, ce așa e, te se ștufă, ai te hapi, te ști hapi, te dalize, nu se dă de nimic, nu se dă de nimic. Nu vreau să-ți fac un lector bău. Te dă dan zirășele, te ai fi tunca, te ia tot pe bocle. Să ai, nu se că nu-i pasurile super de mală. E dinie, e dinie, așa de dinie timpă. Zic ai luat, iubesc dis piano, ea nu se îmbiu de el. Eu am dut de asta, eu am dut de Gem, e bine ce avem? Te dăm din iarătă din? Aia da, e așa. E da, e chiar, o, fixa, ce zice noi unde. Eu v-aș da unii, eu și noi. Mișa pe stațiunul e trenic. Mișa și un iarăs. Pira mai iubir. Ti. Bote, beton. Viva tu pira. Nu cu fet. Și la... Vrinde. Puși vrinde. Era. A. Ather. U fuda nu perdon. Corea atât. Zbrite în japonez, în papă. Zoi tiște la asta. Sigur și nu cum tiște la asta. Eh, adăm câtă. Slaș. Păi pe asta e ce mă duă de mua. Ești? Corea de copii a țigară. E Sașu. Aaa, ce nu știu nimic, scăi părți mei, corea. Scăi cu tșcoș mă. Scăi cu tșcoș mă. Dar nici e piesă în ce tu a tăr emblema, scăi și tătă șar. Păi, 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 păi. Păi asta e tot ce s-a ta, azi ce sunt ta. He. Nu pa fro. Cum meni era tură la capul tău de stațion? A tu këpuc kam kushtuar sa shime të kohë. Mi mërdit të jetasim se kam kushtuar a i sënku, atërë ku shkohet e? Në rrugë. Po pra, tu është të lirë të shkojnë në rrugë. A, po shtrimet. Se ti vje shremë djallë, ku shje që i një kilometrë lartë. Po shë pa tjetër, këtë drejt të shkosht rrugë. Dhe ata kanë drejt të shrojnë, shrojnë pamin tënde për refugjati, sepse ti vje nga vëndë yënë. Po s'ka të mishu yti për kasë vëndit tonë, dhe në këtë pikë pami, e? Ti përbën granarinë e ideologjive tona. Ti, je një materje shenjë për patriotë. Je na fora shumë e shenjë të e meshave kombëtare. Mos shajnë fatë dhe në të. Shajnë me të që për të më një metafora, po të sigurisht, ku merë veshti nga metafora dhe diktime mire e klerikalizme. Ora, që me duhet mua metafora, o po të tëmë. Ora, le të kthejmë të shtitja jote. Kthejmë të shtitja jote, dakor, shumë mirë. Atere, du t'ja luar para kinemastik e thënë me vete. E dua shumë kinemastik. Si kur të futem brënda, se di unë që e do kinemanti, se në kinemat nuk të shenjë njeri. Se në kinemat gjithi kanë sytë nga ekrani, për dhe tja ti ima në sytë, se shikon t'i qka që t'vizë, shikon figura, për s'kupton asë gjë. Një po të shokë kjoqen. Pa, pa, mirë, kjo s'ka asë jurënëci, se ti ndjesh rëhat, e po kinemat ka një t'keshë i miku im. Qa t'keshë ka kinemat? Du t'pagush më se më ime. S'futem kur një. E pra, nuk s'ka që s'ke u më dojnë qëtë madhe. Po dhe ke sesionën e trenet e. Qëndrore? Shku që qëndrore, se ti ka që punë të zhjetës atë që është me mirë për ty. Unë e dija të. Dhe më asë jesë për ka shkuar më ndesh të do këna që është me stacionën periferisë. Jo, ti zhjetë ke shkuar në një shurëtore. Dhe me ndërisht e ke sajuar të gjitha të historinë të ndë të peronit. Duhet paguash. Jo, ti e shkuar në një tualet ku kushdo mund të futet papaguar, ku urinoret janë të zënë nga pishtat e cigareve dhe ku cigaret lotojnë për vajt e urinës. Ha? Dhe por, njerë e i kohë i kam shtirë duar dhe të eshirë, sepse ta njerë shë qipisë, sa skushu ku dojnë që ta prejki me e dorë atëm. Ku në zënë më rëpë janë, ku mos profilën të dojnë të plokë nda erave. Fa ti, ti, vë një alosh, një vëndë.
Kur fshin njëri të ndodhet plotësisht të jeni në gjendje aty, ku të gjisoni një të parazi. Sekundë djalosh. Pak një cigare se bëhet fjalë për një parazi poshtërim se mësova është ajo që është vërtet e pastër madje të pruar dhe në thelb shumë ekspresioniste. No! Por aq më mirë për ty duke patur parasysh aftësinë tua të kufizuar të marrë perceptimin tim dhe vetëm të jesh madhe. Nuancat, shkallëzimet, ty shtoj. Jo kemi tek. Po, deva dy momente në fillim. Që dola thash 3 herë japoneze. Ka zbritur japoneze 3 herë nga Japonia, nga treni. Nga treni me palto. 3 japonez me palto. Me Japon, kështu me këtë. Që ishin nga i njëjti vend. Nuk ishte. Ishte njëri nga Osaka, tjetri nga Tokyo dhe ai tjetri nga ishte. Nga Kijimura. Nga Tsushima. Tsushima. Nga Fujimoto. Nga Fujimoto. Nga Fujifilm. Fujifilm. Çfarë bën no? Cigare. Cigare. Po pse ajo kush do ta leje për të pirë cigare? Pse më nëra flak këtu? Kinez që me japonez. Në Kamura kishim matë moshmon. Kishim matë moshmon. Gjendë dhe qikë si filipineze. Hmm? Gjendë dhe qikë si filipineze. Pash më sej për lukën ty. Jo, lukën ty të shumë holandezë. Javi. Po shku shrobë një javi. Edhe Rajën, Higaniga. Ikë të zemë. Do ikështi? Po ku do ikësht? Do ikë shpi. Po pëse që do bësh ati? Po në shpi, se jam unë tip kafenesh. Ooooo. Së vinë në për kafene, në për kanape. Në për... Apostol di kanapes. Apostol i divan. Iku luk e divan i pinë i kafe aty. Mi, ikë. Qeve aty. Kur është Gjohana? Silva? Së di? Gusbaki. Një Gusbaki. Kushtë mundes. Ciao. Rof të rëmë. Kushore? Ashtu. Që ku më ke? Që ku më ke? Kaptua dhe jakë që... Kështu të shpaqe dhe? Duke u këputur! Po t'i shëndrojmë sa i devë që... që pëtua ti... Ti shëndrojmë frikë, si koncept. Horor, sash, që në fillim. Po ti shëndrojmë frikë, si koncept, që mu dhe ka shumë kërë sa e kemi me thëmë të drejtën, trajtuar, si ty. As ti, as me. Po. Edhe, po ti shëndrojmë frikë, në dëshon shumë gjë. Është atent të tërkos, mu në zgudzonën prik një rinë kurrisë, të më rohëm. Pra ndaj gudulisëm shumë. Këtë gudurlisja ajo është një formë frike është. Të prasysh, së di? Qiro? Po, vla jam shumë. Jo, po se po të shumë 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 të... Kur ke mund që i ke kuton, më duke se ku je konfuz. Jo, konfuz nuk jam, që jesh me ndonë, jam e shumë. Të merë frikë. Gjemi që në frikë, se të përdore. Po, po, jo frikë, da në sen, kuptimin. Po, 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 edhe në atë kuptim, përdore. Në kuptimin e mirë. Përdore në atë të frikë që të thua, kam... Kuptimin e mirë, se e ndjejmë përgjësin, vla, jemi afer, vla. Qike... Ne të bëmi që është në të rizikë. Kjo është frikë, nuk lëvizun në krevatë, se po lëvizun në gjohë fantafë. E ke ndjerë në njërë, ke që një vogër? Që ke mbajtë edhe frimë. Si e shri, vlad, nuk lëviz fare në krevati. Djerësi ishë bërë ujë në djerës. Nuk lëviz një centimetrë. Se po lëviz e një sekundë, do të gjëj fantazma, do të kapi, do të hajë. Edhe kur i kënë drita. Së është se edhe vete. Nuk është se edhe vete, nuk është se tregove. Batuta që the ti, tregoj atë që pëndjeje ti. Jo ti. Nuk e tregove ti atë. Men will do anything but cry. Men will fight their tears. Po.
Dhe e di qa, po normal e, po e po thema dhe, di qa më që... Qoni kolajt dhe pa kolajt, farë ish, lakë dhe. Nuk ka... E di qa më duket me qudishme, fare, me shumë qudishme. Është... Kjo gjë që e kam bërë që nuk duhet ta bëja, këtë gjë. Po e kam bërë shumë për para, jo tani. I pashtë sa shfaqje të kësaj. Kujt? Të më grande. Nuk dua ta di, të beton. E di, jo nuk po ta them që të shpjegoj shfaqjet. Po ta them për këtë arsye. Këtë që po bëjmë ne tani në këtë moment. Këtë bisedim jam i sigurt që nuk e ka bër as vet autori. Realisht po ta them ti. Ose as vet autori, autori sigurisht e ka menduar këtë gjë dhe prandaj e ka shkruar. Por ndonjëherë ndonjëherë vëlla, bravo. Ti shkruan ndonjë gjë pa ditur ç'po shkruan. Dhe ti nuk e di si do ta marrë tjetrin. Kupton? Kjo mund mos tjetë fare kështu si e themin. Ore fare nuk është. Po në bazë të eksperiencave që kemi ne, dhe në bazë të... imaginatës. Bravo, të gjërave që ne kemi përjetuar në jetë në reale, apo gjërave që ne shikojmë ditë për ditë, në bazë të kohës që ne jetojmë. Kështu si që po si po e bëjmë, është shumë e logjikshme. Do me thënë është në paranoja është konstante për çdo gjë të vogël. Që nga momenti që është sharatisur. Është paranoja konstante, që okej, ky është i krijuar. Kjo është e krijuar edhe nuk ka ndonjë gjë. Po të paranoj ka thonë kush mund ta shikoj, kush mund ta dëgjoj. Pse ka tre diska ndër në shpirt? A pse punon në brend? Pse nuk ikën tek ata të zgjuarit? Çfarë ti e ke mend? Ti mund të çosh kudo me një stik në kudo. Pse nuk e çon? Se ti je frikë. Që po u pe, po u dëgjua emri i diku, andaj punon në brend. Prandaj hap gropa. Që mos të interesohet njëri për ty. Mos të dinë ku je. Ku jeton? Qa qytet, në qa shteti? Jo në Japoni, kjo është sigur. Kaq. E vetëm e gjë sigur të është që ky nuk është në Japoni. Dhe unë të dëgjoj shumë që ti nuk dhe ikësh. Unë e di shumë mirë këtë gjë që ti nuk dhe ikësh. Se edhe ja thua. Po ja sem. Po e di shumë mirë përsa i nuk dhe ikësh, sepse ti. Ja, e po ja sem, nuk dhe ikësh sepse ke parat. Je se pavi parat. Do me thënë, unë sa do se prap. Nuk, se ti mund që kësi i keq kërë kërë të pasë të gënje i vetëm duke të dhenë konservat edhe këto. Jo, absolutisht. Ti bënë gjdoj gjë, ti nuk po e bën këtë gjë që të më korruptosh mua ose që të më blesh. Ti po e bën këtë gjë për të më treguar mua që shiko sa vlerë ke për mua. Po, absolutisht. Ti më jep me qëllimin e mirë mua, jo për qëllimin që për interesat tua vetjak. Absolutisht. Ti më jep mua për qëllimin e mirë, se ta thash. Vërtet ka midis tyre ka shumë dashuri, ja. Po, e vërtet. Ti më jep mua me qëllimin e mirë, se ti nuk do ç'a thua tek e fundit. Shiko çat detari, ti je super detar. Ti e vuan për mua ti e vuan shumë që ke ikur nga nga vendi jot. Se çam thua, çam rrin thuash, ne jemi dy vëllezër si Ames, ne jemi dy bashkëtetarë që po flasim. Ka komplet të lexoj një libër. Po, se po të lexoj libër do bëhet i zgjuar, nuk do jetë socialist. E ka komplet sa pranoj veten e tij ashtu si do jetë, nuk është më sklav. Po shumë i zgjuar. Dhe në rast e rast është më i zgjuar se ai. Sepse të thash është shumë sa kollaj arrit të jap për përgjigjen e një pune që unë, e një pune disa vjeçar. Para pushtetit të jemi gjithë barabarë. Po. Të në këtë të zbulëm aja. Dhe pas e të të këtë atër e të të bravo. Sepse para pushtetit, ti nuk jam e mirë se unë. Ti me shkollet e tua, librat e tua, ti para pushtetit nuk jam e mirë rezikshëm se unë. Kur ka vetëm një pushtet, një vetëm, se cili shtrëngon një lloj pyetje para ti, dhe të gjithë janë të barabartë. Para pushtetit, të gjithë janë të barabartë. Si një shërtore. E pse jo, unë nuk jam ajtë delikat. Bravo, e jetë të përshëfër. Po nuk të të para pushtetit. Nuk e ka menduar që janë të barabartë, se pyetë di që janë të barabartë. Si nuk e ka menduar? Këtë pyetje marrë dhe në dhe në cilë dhe? Blit, a i, njëse o. Dhe shatë ti një dhënd të gjithë janë të barabartë? Po. Ky nuk e ka me
nuk e ka me pushtetin këtu, e ka që aje ka kuptuar që s'ka. Zbulimi ati, zbulimi ati në tonë me ndesh që po, unë e di që jam sklav. Po edhe ti sklav je. Sepse ti para pushtetit, para asaj gjeje që ti mendoje se ishe pararoja e njerëzimit, ti ishe më i mirë në të gjithë, ti para meje, në syte ati që ti ishe t'u lëvoshga, nuk je më i mirë se unë. Dhe po ta shofësh, e mban më në ditën që u largova nga proba, që të thash, kam kuptuar që jam super sklav. Deri në atë pikë nuk e kisha kuptuar më. Ashtu? Ashtu. Ashtu. Çfarë mendoj? Asgjë. Asgjë. Seriozisht? Asgjë. Seriozisht s'kam menduar asgjë. Deri në atë pikë kam thënë jam unë. Nuk pafsh. Nuk kam parë çka kanë në dorë njerëzit. Ndaj me je. Nuk kam parë qa mund të më bëj shteti. Nuk kam parë qa mund të më bëj rrethi komuniteti ku unë jetoj. Nuk e kam parë. Ta them sinqerisht. Më thaj e djo, më thaj bravo, më thaj qa mund të shë. Nuk kam menduar që. Dhe atë dit, unë e kuptova që në sklav. E pra nda ikë. Se po më vinte në veri. Dhe atë dit më tha si lullet zonë në verinë. Vendë shumë në veri që kësha se ba. Dhe, jam i bindur që shumica njerëzve nuk e din që janë sklerë. Për deri sa unë e kam kuptuar para një muaj. Atë shumë. Po dhe kjo është e bukra e kohë sot. Që të gjithë me ndrejnë se... Jo se jam me... s'ka lidi. Po, do të thot është ti ke zbuluar diçka për vetën tënde brendesh. Njerëzit e tjerë nuk e zbulojnë asnjëherë këtë gjë, dhe jam e fat që e ke zbuluar këtë gjë. Se edhe unë jam ndjerë kështu si ti, kur e kam kuptuar se ç'a është me të vërtet kjo botë dhe ç'a do të thotë të jesh kështu si je. Ky që thotë ky që je sklav. Sepse njerëzit sot mendojnë, e di, do të them po ta them kështu. Jetojmë në një botë ku të gjithë janë të veçantë. Dhe të gjithë, dhe të gjithë bëjnë të njëjtën gjë. Jan po ashtë të njëjtë. Po. Në këtë botë jetojmë. E pe postimin në Twitter, çfarë postimi kishin bërë njerëzit? I'm leaving Twitter, thoshte njëri, por largohem nga Twitteri, thoshte sepse tani që e ka bler Elon Musku, nuk do ketë më censorship. Edhe kjo nuk është demokraci. E kam thënë për Shqipërinë këtë, po besoj që vlen do gja për botën, që është një keshkuptim shumë i madh. Dhe parasysh, është thjesht. Çdo gjë është e keshkuptuar. Rrjetet sociale janë të keshkuptuara. Jetrat e tjerëve janë të keshkuptuara. Marrëdhëniet njerëzore janë të keshkuptuara. Liritë janë të keshkuptuara. Çdo gjë. Do të thënë, unë kam kuptuar që shumë pak njerëz dëgjojnë vërtet atë që po thua ti. Do të thënë njerëzit direkt hidhen në konkluzione sa nisti diçka për të thënë, direkt hidhen në konkluzione se çfarë do thuash. Pa përfunduar fjalinë. Nuk ta dëgjon kush mendimin deri në fund në të vërtetë çfarë do të thënë. Do vish më qirosh duke bërë shumë. Hajde. Atëherë mbi kokën tonë do të shohim një deg që lëkundet nga dalë, Një deg që ka një frut. Frutin e ndaluar. Edhe era që tunë degën është era e historisë. Natën e vitit të ri, kur ora shkon 12 i fikin dritat. Kështu është zakoni. Në më mirë, Silva? Po, i gjeta? Po, i gjeta? E bleva me lekë. Këta? E. Talë si? Po, 5.000 lek. Kjo? E. Kjo është për ti izolua shpinë? Si. Ku i ble? Dhe si ble unë ca? Da ta që izolua e shpinë. Kjetë tjetëri. Kjetë tjetëri. Kjetë tjetëri. Kjetë tjetëri.
Antikrix. Antithakarsko, antithakarsko. Antithakarsko, antithakarsko. Вот, спеть, насмас, спеть. Kjo është kitar gjysmake, është kitar me katërtela. Jo, nuk është kitar, by the way. Nuk e di që muzikanti jeti, vla. Unë di që është bas. Kitar bas. Bas kitar është. Po, bas kitar. Po. Edhe është me katërtela. E më thujem moj që është kotë fare se e përdo flia këtë. Këtë këtë? Po, flia, më gatën flia. Këtë? Jo, flia, dhe flea. Flia? Flea. Po, pitja me gjiz. Flea. Të ma gatën flia, nuk i bjeshtë. Duke që s'di t'i bjeshtë, bërë. Unë po bëj slep, më loqë. Por nuk është si bjeshtë slep. Si i bjeshtë slep. Sepse slep si duhet t'ako dasë që t'a eqesh. A, jo është slep. Ja, da qoj ma t'i t'fau për t'fau. Sa shme me plur një zemë. Sigur në. Lëni sa po vendos t'u bëj parë, si ndihesh? Duhet t'i shfrytëzën. Si? Duhet t'i shfrytëzën. Silvi, u sa po mund t'uas dhe t'u bëj parë, si ndihesh? Si një t'u. Por janë sa po vendos t'u bëj parë, si ndihesh? Për pak sa po aktori... Po fajnë Luani, Luani, kujdes. Bore kjo li, po t'i fush, mi vizat tjeta u t'u. Të pletin dhe poshtë? Qa punëtori jeti? Punëtori për që klasë. E këtë është material për shumë që nuk shyre lëgjë. Për ishë sa të duhet bërë fërë. Një që u brava për të që më bëra. Së bëhet që faqë që. Ashtë do pjesha ka, më bëra të thoma, më plakë më të tërmoj ishtin. Dolli gjak? Gjak nuk dolli, pa më të kuqë. Dolli gjak? Jën nga ta që qanë kur dolli gjak? Dolli gjak, vëmë. Po tani, tani. Burë atë më shakë. Po? Unë njërë edhe që. Je burë ti? Jam burë. Burë? Burë. Qa burë? A, ta me. Si? Bërë TikToker. Seriozisht? Po. Mërë unë gjë e fundi ishë Mustafa është ishte lidur me një femër që i rrinda.
të lidhesh me një femër që të rre. Të rre, të gjithë i burë. Po ti, mu që të grua, po grua të mre. Këtë drejt kur thua që burrat janë bërë të dobët. Shumë të dobët. Të rajnë gratë. Për zodin. Lodhe. Po. Silvio kishte bas. Un jam soprano. Lëre këtë që s'ka bërë tjetë në mes. Jo, mirësh, mirësh, thjesht është toka aty. Jo, ka lëvizu që këtu, dhe ka me i vitë. Është qarë, po. Qa po bënë, orë? Ska këto më bëgudi e që qarë. E ka thëna e kur ishte i vogër. O, o. Qia, do pas musmë për në njërë shumë. Puset me blendin me mu fare. Dri babi me shokur, mos dri me djali. Vetëm Niko e këmë. Prap me atë t'isë mësë dhe një mund. Për pse e vlasë më do fare nuk më do? Kur së dhe dhe? Në ha. Bile! Hey! Adepi! Thank you.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Si po duket? Keq. E më sërnë sinqerisht si po duket? Sinqerisht dhe perë, unë të thasht super fotografi lëri, sa bukur duket? Ska të bëjmë sa bukur dukemi. Unë s'qa themi. Kur them sa bukur dukemi, atë e kam fjallën. Jemi këtu në Radio Metropol 118.56 duke xhiruar provat e emigrantëve, një shfaqje që do të vijë së shpejti në Regjinë e Krikëzdhumë me aktorët Blendi Arifi, Silvio Goskova. E kjo nismë ka përfshirë grupe shumë të rinjsh, duke nisur regjisor, aktor, skenograf, piktor, muzikant dhe koreograf. Ajo do të vijë së shpejti, le të themi, muajin dhjetor në ambientet e teatrit eksperimental, por gjithashtu kanë dalë dhe janë bashkuar kësaj nisme edhe teatro të tjerë si Teatri Metropolit apo dhe teatrot e rrethëve. Dhe jemi këtu me një nga aktorët i cili është i përfshirë në këtë projekt. Jemi me aktorin Blendi Arifi, i cili është pjesë e projektit Emigrantët. Jemi këtu në procesin e provave, të cilët ata janë duke mizansenuar veprën dhe shfaqjen. Janë në fillimet e tyre, një punë që duket që po ecën goxha mirë. Atëherë për më tepër le të pyesim vet aktorin. Blendi Arifi, ti je një aktor i cili je pjesë e kësaj shfaqje. Të lutem, ndaj pak me ne eksperiencën tënde gjatë këtij procesi, si po kalon dhe ku po shkon. Um fal si pash. S'ka problem. Si kaluat? Mirë, faleminderit. Si ishte pyetja edhe një herë? Atëherë, pyetja nuk ishte, s'kishte pyetje. Thjesht fol. Stem trus tup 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 Krikëzdhuma, mirë se gjeta në këtë skenë kaq interesante, nuk isha ardhur ndonjëherë këtu. Nuk isha ardhur asnjëherë në Teatrin Metropolitan. Jo, asnjëherë është era ime e parë. Sapo kam nisur punë. Po, si po shkojnë provat? Provat po shkojnë shumë mirë. Aktorët janë shumë të mirë. Pepsi, Pepsi. Përveç njërit që ndërpret. Më fal. Edhe tjetrit që ndërpret dy herë. Tre, jo. Aktorët janë Silvio Goskova dhe Brendi Brendi Bega. Brendi Bega. Silvio Goskova dhe Blendi Arifi. Aktorët janë Silvio Goskova dhe Blendi Arifi. Duke parë se sa profesionist janë dhe sa njerëz që duan të punojnë janë. Po po. Edhe besoj se kjo gjë duket, nëse mund të shi, jo nuk janë këtu. kanë dalë cigare. A kjo monster ishte e juaja apo e regjisorit? Ajo. A është e regjisorit? Po pse po e pi? Fem të kare. No, Silvio. Si u ndjeve sot? Të dhe ishte perë. He? Perë, lë. Në sa perë një se sot? O, bo, filloj. Nuk dronë do të. Na të nashë. It's not a movie, it's a call to accept difference, to stand proud, feel safe, spread love. It's a welcome to every person, they know to reject vision, speak your mind, be safe. Sarin! O, si ka lu... Jo, po pse? As lejot nga bashkia, qa? Po. A, e mirë, më farë. Si vjo natën? Ata kërës kohë. Blendi, ti si ndihesh si natë e parë mizë në skenave? Për gjumë. Perl. Një perl. Faleminderit. Se? Për këtë kompliment kaq të bukur që na dhe. Si ndihesh? Në gjumë. Për gjumë jam. Po si ndihesh? Po ndihem mirë, po jam i kënaqur. Qa?
Jam i knajshur. Ha, se dëgjova mirë. Boj video, boj video, boj video, hajde. Ka të fukur. Këtej. Po ja se u hap. Po mirë, çfarë do bëjmë tani? Do presim. Do presim se. Ja po të buzi ka sa, ka shërë kësi qarë. A të buzi ju shërë fekut. Ju shërë të tekut. Hey, what's up brother? Jo, që nga jashtirit. A, po pse? Pse ma bën këti gjë? Hapu, hapu, hapu. Më falë. Mirë. Si e ke emrin ti? Si? Qiva? Qa më më që... Ej, ej! Skenografin? A qenë tënde apo tënde? A qenë time time? Na, me tënde tënde. Ja, i ka momi lytë nga për me shirë. Që nga bënë? Me shirë. Me shirë? Po. Arsyve që bje shi, një nga arsyve, dush dhe kërë ka momi lytë. Po ti pse po pi ka momi? Kam që këtë në kërë. Jesë të murë? Në qa? Se? Je si me gripa? Se da unë kam njësi të dhejnë. E edhe ti me gripa? Jo me gripa, po kam njësi të dhejnë. Hunda dhe gripa. Nga... jo. Kush? Nga skena. Skena. E këto. Nga spurti aty. Se kem dhejnë me qarabe, kem dhejnë zbati. E qa me bo? Po tani qa me bo? Ske që i bo? E ku mund t'apish një shaj, më mirë se sa në shtëpin të dhe. Ishte në vështirë të nëzirë një fjallë në doja. Në fund të fundit. Po të kishë në një për të thëmë. E ta me ndoshin një talenti t'ilë kam beturit pa shfrytzua. Në vështë e thëllë dhe Joneska. Kur të këtë të dela, duhet të këtë gjithmonë njëri është. Pse? Po si kur të këtë të dela. Vim që duhet të bëj pa tjetër një njëri. Ti së bëjtë fare, ti shkojnë në drejtë. Pra. Një më së bëjtë qëtë. Yeah.
ti ke qenë fiksi unë, kur unë fillova. E ti përësush, unë jam të mirë, të mirë, të mirë, të mirë, të mirë. Edhe dhe prishë shpinë dhe tona të tre. Dhe shpia vjetër kishë në arë tha, nga durës të njërës të mamë, shtarë të pakeja. Po daja ishte i rritë, si me thënë të ashy, unë në këtë moshë. Ka që kam pas daja. Edhe, me kishtë të zënë gjumë bineve dhe nuk e di se si nasë gjuhon va, gara 2 mëgjesit, po së pozaj se nuk e në gara 2 mëgjesit, po mua ishte 2 mëgjesit edhe dollëm jashtë. Të tërë si familje. Për një luftë të paparë në borë, imaginoj e tjesh kalamada të zgjohesh nga gjumi, e tjesh të dalësh jashtë dhe të luash me borë. Të shikoj e prindrit e tu duke qenë më kalamajsës aty, e kjo për asysh. E disa, sa kësho e kam duke si kur e shof, se kur bje borë, edhe nuk nëzihet shumë natë. Vështë barë, vështë dritë. Kur bje i përëndimi edhe është borë, kjo e të ngjyra shumë të bukurave. Të bëhet bora rozë. Si rozë, bravo. Edhe po luani me qunë në të këshu të vejshë dhe ikë në gjithë për shpia ka, dhe unë gila vetë. Edhe shumë nëse shpejt ikë, të shumë në pejkë në shpia, pas po me ikë në shpia. Pa ishtë një një javë para se ti ishte në në të tri. Shkoj në shpia plana, sa fu dhe në po shkoj në të kuzi të bërë, që të fu dhe në sa abderë, gërëtësi, kryetë e për vatë. Dhe mami që e kishtë e pastorët e gjithë shpia, dhe kështë e vendosur gjitha për gjerë të reja, tapetat e rinë, kështë bërë. Ba. Ato tapetat e trash, di më rogë, kështë e marrë një gërëtësi shpia, edhe që që vetë ma të dritat e brejtë, edhe Nimi ba, gaj, të digitali. Të posa, e kishë me triku, në thosha, ma ndroj, ma ndroj. Edhe me dosë digitali. Që kam shë e plana, wow, karo. Ekstaz. Ekstaz, një ngrotësi u lava, kështu. Pa! Një ngrotësi aty, plana, wow, dhe vetëm shikoja të filmat të bukur, kështu, krye vepër. Njëri mi burve që me bukur po them tani, sa dhe ka murryer. Se në pashe? Jo, e ka murryer atër, këtë vitëri. Ah. Edhe pasi, me në pasi ka lutë sa posa është jo ka qenë nata me bukë. Sërse ka qenë vitiri i fundit me gjyshi. Po e kam murryer zërë, kam qenë i vogë, që 13-14 vjetë. Edhe ishte me nerva gjyshi, në me mbaj mamë si kishte për lidhë. Përse që si kishte për. Në shtatë sarorë ke shvare dhe unë veshë ishi mësuar gjithë mund që viti i ti e vini vërdalë, që mund e që me alakat e që me ndekë ti, mami do në të kalonë me gjyshi. Ti duhet ta dish atë gjë. Kam qenë i vogël, më duhet ta di. Vite 2000 më për zonë. Vite 2000. Dhe është blokuar gjdo gjë. Me nuk ka lëviz makinë. Po. Polici. Me në s'kishte fare asë një makinë në rrugë. Nuk maj mënd të kemë parë makinë në rrugë. S'kishte makinë. Dhe u blokuar gjitha finë. Se kështë rëmë borë. Dhe gjdo gjë e bardhë. Dhe në gjdo gjë që unë isha mësuar të shkoja me ngjyra atje. Ishte e bardhë. Ishte vulluar gjdo gjë në borë. Dhe mami, edhe nuk e kisha... Mos e ha borën e verë. E shikoj,
Shumë për mitë si fare. Po janë ngri, se i lashu në aty 4 pizza. I ka ngri të 4 5 pizza lashu në aty 5. Të cili morën nga një, Armando sa du të amarun të hapu dhe vemi aty dhe plajë. Edhe, shkujme dhe plajë, Armando, ure tha, po e pizza ime, aty e tjesim atë makina, e tha shumë. Jo, ure tha, sësh aty. E tha, Erlin një nëndrove. Por indi po qeshte. Ure, ku është pizza? I kështë e kështë zhurë të shpjetit. Fila për kënë të pizza, ku është pizza? I tha, e gë, për fundimisht, qa pizza? Pa të pizza që të në mesa, ku e? Po, ato, ty, ju ngra unë. Po një i kishe i kishe. Po si jo, po ngre pizza, një taj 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 pizza, Me vlanja. Po ti po rosis ndonjëherë të me vlanë lëshën. Ta vlanë. Ti hapa. Po, por ka ngon para i mua më me vlanë. Donera ti çan. Po. Kaq tek pas tek krim kam bërë. Asaj ajo mami të shtetë. Mami më Mire Blendi, që hëllë dhe sot? Sot ka protesta. Do shkojmë? Po, kam shfaqe se do kisha shku. Shku, a? Po. Qa të? Se shte jam... Pro salis? Jo, i pajtimin që gjërat janë mirë në Shqipëri. Si janë? Eh? Dhe vërtet? Prandaj do kisha dalë. Se shte ka të bëj me salin a me Ramën. Si është duaj që... Me Ramën ka të bëj? Po pra, është kundër Ramës. Si atëre që votuan njerëzit kundër Salës, jo pro Ramës. E tani votuan pro Salës kundër Ramës. Hopefully fiton. Është shumë e çuditshme si ndryshojnë njerëzit. Se dua... Perspektiva, apo jo? Dua të... Ta mendosh, apo jo? Po... Ta mendosh njerëzit para... Sa ishte? 12 vite? Po, 12 vite. Jo, në 2013 më ka fitu... Po, i bje? 9 vite. Whatever, 9 vite. Parë në vitesh, e urenin salën në gjithë. Tani e duan gjithë. Po bro, se ideja është... Rama Erdi. Si ta njëri tha, pash një intervjis tha, ta shi, në kone e salës tha, nuk i bëja e sapë tha shpenzivëve. Ta shi tha, kur shkoj tha blejt, beso lejnë, tha, numëroj tha me numë. E këta asysh. Që e historia me e sapit të mamë. Që i thot ishin bret kosa dhe i boj luteshin Zotit që si dhe një lider të mirë. Edhe Zotit i sot i një gjarëpër. Edhe filloj gjarëpër t'i hante gjithë. Hante, sajrë që donte të hante një bret kosa. Edhe filluan të revoltoheshin bret kosa që o Zot që është kjo lider që në sotit, që është kjo lider që në sotit.
Edhe zoti i dëgjoi, e hoqi gjarprin, edhe në fund fare solli një gur. Për lidhet. Që s'do të mos. Edhe guri fish rrinte. Ata presin të mendonë një guri kur i zbëndazi që. Edhe fish. Edhe jam gur. Kjo është më mirë gjarpri apo guri? Është ajo gur që kanë thënë. Është më mirë si lider të të kenë frikë apo të nuk duan. Unë them të të duan. Po edhe të kenë pak frikë. Pa e kajnë. Një mut. Një mut. Shna u shqetë regjizori. Marmulli ajo. Marmulli. Do shenë që do ikin protest. Do ikin protest? A mirë do ikin të fyjë sa qamë. Por? A parova ato qamë në kriminisis më fyjë. Kemi arquar 2 milion dolar dhe në qamë në kriminisis. Qamë dhe? Po pa. Të kishin bëjë film më aq? Të kishin bërë ndonjë film më aq? Po, të kishin bërë ndonjë film për xhamën, për shumë, ndojës të një mirës të sa xhamën dhe. Jo, po qështja që aji e dinte që do të thyëshim. Ha, ha, se kur të futë është në burë, s'ke... s'ke ushqim. Dhe të hangë, burë s'ka ushqim? Po, për ditë disa njërës futë në burë. Për të hangër falë. Po, në Zvicër, po. Kërë edhe në Shqipëri, o. Më thakë shumë rrimë, ta njësa veta kështë në burë, ta që bërë asë në gjithë ishë në fundë në burë, se ishë hraunë në një rojë. Qa dhe? Ishë fundë dy muaj për shumë për sulë, ma po këndë në një vjetit në kohën. Ishë konë që i ushjeni në mirë, dhe manë e mirë. Edhe kapë në një rojë, kapë një rrinë në mërë të vdekur, dënojë që një gjashë më i tjerë. Por formullë e thjeshtë? Dallë që të jelë, jam mirë. Ka bukë të e ullë. Është në gratë? Po, la, është zhjidhje, zhjidhje farfërie. Por, burgjet janë më të mira se liria. Por, këto që janë në burg, këto që janë në burg. Mirë, haj që. Sa mëndonë se në vajtë të dhe? Vëllaj, me qmimet e ramës një 7.000 lek. Jashtë me 7.000 lek. Feshin e këtë mangu t'ishe. Pak shish? Pak shish nga lashtë, që është 7.000 lek. Po. Po dyrë. Ka ujë. Ka bukë. Qiptarit do bukë. Mijë. Më në bukë bukë. Bukë. Ku jemi këtu? Këtu jemi një rrugë, Tiranës. Edhe në ndojnë një lajtë një para. Protesta kombëtare opozitës. E një të gjë, vitë për vitë, vitë për vitë e një të gjë. Ska brojle. Po ska problem. Shpresa vdese fundi. Pa e i ke pyrë në gjithë shpresa. Qa shpresa vdese fundi? A e ke pyrë ndo njerë cigare më fshevrazi? Në më pjes jo fshevrazi. Në një më gjazorë. Kusili është i merë kardi edhe aktivja. Me aktivja, më lojshë si sigurisht, sigurisht të... Sigurisht në dietë pidhash, qipë që... Aktivja. Edhe korni. Edhe korni e karni. Si karni të edhe snup. Qare? Dhe kshek. O shafka. O shafka. Por në nga mundi mo qike, por se pisha. Së mundem vlasë, jam duke gjirua. Kuj ka asistendin o plak? Kuj ka asistendin kjo o plak? Po zvja altini sot. Let's go to the next wall. This is a welcome to every person today in order to reject a vision, to speak your mind, to be safe. Saturday. Nuk e dija që aktori që kisha zgjedhur për shfaqjen është i tillë. Po, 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 më afrohet, më afrohet, më afrohet, më afrohet. Ma qivo, po sigurën të kërkoj për kështu mos të të paguaj lek, po të të jap benefite seksuale. Pranon ti rolin? Sigurisht jo. Jo. Po, si rast në vizë do. Në rast. 1 2 3 attack. Sa mund të jetë ora? Ata kanë ndonjë. Ma sa ta fillova, ma të festuar janë 3 orë të mira. Uroj që të mos të zgjasim. So, s'kam për të ndërprej shpejt.
ja këto shpit këtu. Edhe këtu, në stesat këtu. Uho, një baba gjysh. Pria kohë. Kujte pria të panë. Uho! Ha! Ha, jo, këta, këta e kemi gjamë. Ti e kemi gjamë, no? Oho, bëth! Kri dhe bëth. E di, duke të buta la dikë, mos kam shtë të të kri. Ha? A do t'i presurë? Rëdjallë, do t'i bësh mirë këto punë t'ja, si e kjallë? Urdo? Urdro? Qa? Qa? Qa t'ere? Qa thua t'i ere? Jura hatër shë. Jura hatër shë, ta thiva të hatër mi krusht. Pala i të svjet me një shpollë, jo me një krusht këtu, po, okej. Okay. Për di që të bështi? Unë? E? Dej ki lutë në shpi. O, sa mi. E di ti t'lari që këto dit, ke ikur vetëm i busë qeshur? Po, e di. Një kam dhe video dhe tjera. He. Vetëm busë qesh. Sa e që i ikë në bëkëshe. Paj! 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 Si si? Ka të lëma jo po pipi da! Bravo Ardindo! Filoi, filoi! Nuk li dot a i pa i rëna sa i piano, nuk li dot. Sa e që del, apo do fute, do t'i bje pianos. Nuk ka, s'ka shanse mos t'i bje. O loq. Teksti. Po i bërtisja blendit për teksti, në Europa për vete. Fiki, po. Bravo Ardit. Mund të bëj një kërkes? Një këngë tjetër dini, apo vetëm këta? Pa, di. Pa, mbiri një. Di që lartë ka shfaqe? Glim bagu, mesajet. Një foto bagu t'ja dërgoj. E, plek, që si duke t'ja putal t'ikun nga mbra, po zemë. Si kur pa e mbaj në kuriz. Pua. Mbaj që në kurizat, në kurizat ke, ti edhe unë bashkë. Këtë edhe gjithë sot tjera që janë ndërtuar. Këtë tona është bërë. Jop. Edhe jemi krenar për të. Shumë krenar.
Ne thjesht të shohim nga larg dhe thjesht. Por kjo protesta që sot mbaroi, ë? Do të mbaruar, po që nga mbaruar. Shumë proteste madhe ishte. Fari karin me datë 30 kam shfaqje. Ju ftoj të vini ta shihni. Do të shfaqje shumë më bukur. Unë do kënaqem që më duhet të bëj. Asnjëri s'do vi. Asnjëri nuk do vi. Për këtë do ta bësh? Për veten tim. Edhe unë. Madje unë them ta jap 2 herë në ditë, një herë me karrikë bosh, dhe një herë me kush do të vi. Nuk është se më intereson. Ik. Hajde. Çao. Puç puç. Çao. Çao. Bye. Me kom. Je partizanë tek. Po t'lu. Ta. E kam shkel. Po. Po sa na kanë dimu këtu. Nuk ka problem, po thësh. Respekt, më të dy, mos më bëj keq. Ha? Amu. Jam. Po ai do shih vetë pikë pa. Ti ti. Tu tu, jo, lehet. Shih sy mu. Shih sy mu kur flas. Okej. Okay. Kam karakter, kam potencial. Po mi më ti mund thush qatë dushë, ore, ore. I kam të e. Shefta, i shefta, këta janë, të janë maskarendës më dojnë bërë. Qa jemi një? Po ime jo, ore ti, një sekundë. Qa jemi, qa jemi? Ore ti. Qa, po qa ka njërë, qa kështë? Pa pra, ati po e thimë, qa ke jo bërë, pëse jemi nërë? Si, po mi më së kam... Shri, a e shefta, shri qa fletë? Ky është i diletant, ky është një... Por le më ti pa të flasë unë o këtë shishë. Në e kini gjithë të. Në e kini, kuj, ajde. Qa? Aje salaks, plasë i trafi. Në jep salaks më fërte. Unë nuk e di... Po së për flasë me ty, për flasë me këtë më bërë. Unë nuk e di ku... A ti e di unë? Nuk e di ku i edukuar... E, një sekundë, një sekundë. Nuk e di ku i edukuar dhe i bëng të gjëra. Më më afro mua ishe, e, wow. Nuk e di ku shtë ka edukuar ty dhe fletë kështu. Po... Ore, ore ik, po të sem se je i vogël. Një sekund, një sekund. E ke me mua? Një sekund, kam përti nxjerë në këto video. Nuk kam përti nxjerë? Nuk kam përti nxjerë në këto video. Po së të nxjerë është pa ullë. Së të nxjerë? Një, dhe të nxjerë. Jo, nuk e nxjerë, së qëka. Qëva të muri palas, vore, rimu. Re muri palas. Unë bëjmë më shtore. Vore, se vakte. Po të tyje. Ti mu, mësë nështë do të më shofësht, dimu. Së përfoli më më ashtu. Hajë se shifim dikaster pas të, okej? Bolti, bolti. Bolti. Thank you.
și și ja, njeri ju i së mur. Ore, i së mur. Tare. Më falë së, të njita. Ska që, një sekund për më kërën bolje. Më njita. Jem djelëzorun. Po? Jem shumë djelëzorun. I kam vënd të treja se e paguan shtetë. Institucionet nuk paguan... Jo, po shtetin kush e paguan? Korrekt. Ti. Edhe ti. Apo jo. I paguan shteti, po i paguan ti. E pra, po supozohet kishte ngrofi. Për shkak se e pagua ju, kishte ngrofi të mirë. Aha, po po. Se qa, legët për ngrofi, po i qojmë ne. Në ngrofi do t'i qojmë në Granda Qela. Tre të tjera do bëjmë. Sa? Tre të tjera. Shumë pak. Pak apo? Pak. O Silvio, ti si mendon, pak apo shumë? Si? Tre kullat të tjera do ndrytojnë. Tre? Mhm. Unë isha njështu për një 7. Unë isha njështu për 10 për atë punë, po? Baj një 100 ma. 100 ma, dhe dhe, tamo. Baj një kullë në Librasht. Se Librasht di s'ka shkullë, s'ka kullë. Veçant. Ti më pëjte? Unë kam nevoj për ty si sklat. Po, rast ti më shketi veçant, unë kam nevoj për ty si sklat. Pas pak me një qëllim utilitar. Unë kam nevoj për ty si frimëzim, si një model. Përsëri po ngrin sallat. Po të grin aspak sallat. Ti më pyetë se kush jam në të vërtetë, do të ta them tani. Unë jam kalor si shansi të fundit, dhe di kush është shansi i fundit. Ti. Shansi i fundit je. Je moza ime, je frymëzimi. Je gjithë shka për mua. Falë, falë. Ta qaroj. Si që për deras? Êshtë e habitshme të shosh. Hajde dhe një nga i parë. Hajde dhe një nga i parë. Hajde dhe një nga i parë. Hajde se... E kej, hajde. Te janë nga denga tek pëjmën, pas taj nga pëjmën tek denga. Po. Vërshdo po. Nga pëjmën tek denga. Nga pëjmën tek denga. Nga denga tek denga. Nga pëjmën tek denga. Nga lullet të gjefet. Dhe pas taj nga denga tek hekura. Ska një gjëzë mra lërë se duhet ta... E për duhet jetë. Nga... Edhe një shirishe e datë sotë ose nga tërë, po edhe një kamë. E vjetë në tërë. Më falë që ta së qarojë. Më falë që ta së qarojë. Dyrë, okej. Atërë, do këtë asë dyrë. E, ajo. Kua, dy. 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 Ma ti ka të ti, ata nuk din asë gjë, kurse unë, unë i ditë i gjitha. Pra ndaj vendosa që unë të shkrua një librin ti. E shkruash? Jo. Pse? Se kisha pri. Ano ti, ti, ti e taman ashtu si isha unë për parën se të rreshtje, se qëmi. Ti e si një meteorit që po të binte në tokë, do të ngule këtë e lësaj duke në vetur i pandjeshëm, dhe i pandryshueshëm ndaj një disit rrethullës ti, ti e si një qënje zbitur me një bot tjetër. General, shumë të mirë, ti nuk shikoj e kratë që vrapon një të lakëtarisë. Në pi për ata që rrugë kratë të drejtë të fnjohen, edhe që duhet të presin që perandori të shfitësoj privilegjin e ti. Ata presin që ti ndryshoj flaka e Prometeot, në mundime, në rësir, presin që flaka e Prometeot t'i ndryqoj, po, zotëri, po, asja nuk mund të nëndryqoj, dhe të nëndroj më mirë në shteta si të pesnik, më mirë se sa një zjarë, i ndresur me ngrohtësi, me uhtësi dhe me tituri, për vëzrit ta! Me qëfar bindje dhe me qëfar pasioni i shqipton të fjallë, për vraje pak mandje. A ti e nga dhe në vëndin ton, ti as nuk mund t'i mbledhësh, as nuk mund t'i hargjosh këto para që i ke mbledhur me kaq mund, apo jo? Prandaj ku ndaj këtu? Ashtu është këtu, edhe jo atje! Ku? Ku, pse e prish gjakun për këta? A?
Ti po bën jetën që dëshiron, po bën një jetë plot mall, po bën një jetë plot shpresë, plot jetë me iluzion. Kur? Kur nuk e për të kthyer. Asnjëherë nuk e për të kthyer. Pse? Pse? Ha? Ta shpjegova edhe njëherë. Po, ta shpjegova edhe njëherë pse, sepse ti je një skllav, aty në vendin ton ti je skllav i shtetit, kurse këtu ti je skllav i lakmisë tënde të pangopur. Kthyer! Nuk do kthyer! Nuk do kthyer! Nuk do kthyer! Jam një sklav, jam një insekt. Jam një sklav! Jam një insekt! Jam palatë të tua. Të mirë! Tane, skica! Shëndime! Një mut! Shëmbrun! Pse po i një të shikë? Doja që të shkrua e një vepër të madhe. Doja... Ti ishe për mua shembulli i vetëm, ishe i vetëmi që unë mund të vërtetoja veprën time, po dhe ti shkatrove, nuk ti të përgjë tjetër, ti e vetë një vandal, ti e horë, horë, horë tjetër, po, ti e vandal, je horë, horje. Për shkak të gjestit të në të shmëndër njerëzimi, sa po umbi një veprë të madhe. Për shkak të gjestit të në të shmëndër njerëzimi, sa po umbi një veprë të madhe. Qa? Jom pale, e kupton se ç'ke bër? E kupton se ç'ke bër? Ajo do t'ishte një ndimes nga mod originale. Dhe thuaj po të duash. Dhe ti nuk ishe skapi mirë, ti qina ishte a prove të përvesë të rando. Kika një të një. Po thoni të tre. Bravo. Silvio. Mirë më jam me ato, ka një problem që jam me ato. Është për qenin e si ke marrë? Always. 4 pika. Sa? 4. Po Silvio, tani që do ikësh, si ndihesh? Si do të kalim, më fatë. Shumë mirë. Ti si ndihesh? Po, tani ndihem shumë mirë. Ha? Tani ndihem shumë mirë. Ba që. Edhe mua. Bravo, Qona. Bravo, Blendi. Bravo, Silvio. Dhe e kjanë në shkup dhe të flekës. A do lekës kur dhe na jetës? Lekës. Që lekë do? Lekësin. Lekë të është shfaqës. Lako. Po e meriton ti për lekëre. Zero lekë. E, o si na prindë. Nisë dhe na... Dhe të ledzoj më të gjithë. Kemi kopa e ledzoj. Hajde, hajde. A, dvi, okej. Hajde, hajde. This is welcome to every person today knows you reject the vision, speak your mind, they say, silent. It's not a wall to you, it is a call to accept difference, stand proud, feel safe, spread love. Un po iki? Po vi për 3 ditë. Si për 3 ditë, allo? Për 3 ditë, allo? Për 2 ore, ditën e 3 do jesh këtu. Ora i kinesi. Ora të shpjevam kur në palasë. Të shpjevam të murim palasë. Mirë pashmi, Silvio. Mirë këtë mbak. Thank you.
I së mur. Jam mut. Po do ta bësh. A, shumë bravo. Nice. Gladiator fare. Maximus Meridius. Do vdes sot si Maximus ku vjen në fund që vetën ato fushat kështu në fund fare. Do ka bëj atë. Do ka bëj. Bëj, prit. Bëj atë me planin me dorë. Ec. Po, vetëm se s'ka grur. Ka beton. Ka tokën, betonën. Beton. Metafor do më thënë. Ka beton. Nice. Po. Në çast. Do bie kështu në fund fare kur do të kasi edhe bie kështu. Gëdo. Çfarë? Zbra do të posterin e mas, kishte masi. Gjeta masin që mund të bëni direkt e jolla. Ja, ta analizoj. Ja gjitha si për shiva. Ja, se ishe të shënë një gjitha. Ma lo për që ta është gjitha në alie për poster, ti e lo që fare. Kusht të që të lija për poster? Të ti e. Pa mira, e tha shu si sugjerim. Që të kapja këtë video. Jo. Hajde, se kisha kopa e bërja, shifshe. This is not a war to you, it is a call to accept difference, to stand proud, feel safe, and spread love. It's welcome to every person today and always, to reject division, speak your mind, be safe. Saturday. Nice. Saturday. Where are you from? It's not a wall to you, it's a call to accept differences, stand proud, feel safe, spread love. This is a welcome to every person today and always, to reject division, speak your mind, to be safe. Saturday. Shakespeare. Wilhelm Shakespeare. Ti më shesh. Çfarë bëre? Se po as po do të pasojë veprimin tim që do të më mua. Po. Duaj. Ore forca. I kongres bëj në atë. Çfarë çike? Rezori më vari kanë një kanë. Kush është rezori po vari? Je në kangë. Le jareba. Për migur. Moj kolçare. Nëpër skica! Fajnë në so, me pojë në qikë. Tja. The blood of the Lord. Jorë. Nja pritejnsko da klaži nja tru pri nja slo. Jo. Co? Frigash më starisht të vesh pretentious. E sot kopullat e ka... Heights of Darkness? Jo, të... Mutin.
Për Apocalypse Now. Për një dokumentari. Për dokumentari në shumë, bro, ai, po. Po. And then you say, fuck them. I don't care if I'm pretentious. I'll just do whatever I know. Yeah. Yeah. Sigur se kishe dhe odje, shfaqen, e va? Ako më të pendi? Nuk e di edhe të ndije sot apo në fund fare, vetë. Apo du të ndije pasi të dalë një rezultatet dhe të shkrimën të fitojme për jodhë. Nesi për kapë. Qa, ty është? Për mua, jo, për më mua s'ka rëndë si fare ajo. Nuk e di kur të të ndije rupës, e në mëson. Se realisht për mua s'ka rëndë si fare. Se e di shumë mirë si funcionoj një gjithë. Dhe e di shumë mirë që është më e rëndësishme lobimi se sa është shfaqja. A është e mirë apo jo? Po funksionon Oscar ashtu do funksionoj këtu. Tu Katari bleu botronin. E kuptoj se nuk e kam të rëndësishme fare për marrën si kaq të mbihet mirë njerëz në shkollë. Ej, mua më çmi një koment dje për shumë që më tha një. Sa watch number ja sa çfarë është? Më bëret mendoj. Thank you.